Shpresa Milaci, Bajko, kjo pikture e pasionuar pas pejsazheve dhe ngjyrave të ngrohta, tipike të natyrës dursake, është duke u përgatitur për të hapur ekspozitën e saj të dytë. Karakteristika është se ajo tablot e veta i realizon kryesisht në një rrepar të ngushtë rroba qepësie. Brenda 2 viteve, pas një rifillimi të punës artistike me Penel, ajo ka realizuar 205 tablo, kryesisht në vaj, ndërsa profesioni rrobaqepses ka mbi 20 vjet që ushtron. Rrobaqepësia e saj, që është njëkohësisht edhe atelier, përbën një simbiozë të veçantë, si për veç presën, ashtu edhe për qytetin e saj Durrësin. Dashurinë për të cilën ajo ka kthyer në një ulber të shpërbër në mirë nuanca ngjyrash të pambarim. Një mrekulli artistike që ndodh kur bashkohet vullneti me pasionin. Rrobaqepësia është profesioni që kam zgjedhë bëj mbas 90-s, ndërsa piktura është profesioni që unë jam shkolluar. Do bëm më shumë se 2 vite e gjysëm që jam rikthyer përsëri pikturës dhe punoj njëkohësisht dhe në rrobaqepsinë dhe pikturën. Rrobaqepësia është diçka që më mban, ndërsa piktura është diçka që më mbush si njëri. Është diçka e bukur që mund të dalë të marrë diçka tjetër dhe ngecë ke piktura duke menduar të edhe një penel, po që është diçka që të relakson, është antistres, dhe për mua është shumë e bukur. Shpresa ka projekte të shumta për të ardhmen artistike në pikturë. Ajo tashmë ka krijuar dhe një individualitet artistik në stilin e saj, që e dallon tek të pasionuarit pas pikturave. Deri tani jam bërë pothuajse 205 punime. Kryesisht të natyrave të ndryshme, peizazh, portret, natyrë qetë, kompozime. Mua më pëlqen jam futur dhe kompozimit në këtë periudhë, sepse më pëlqen bëj diçka ndryshe nga gjërat e tjera, jo thjesht diçka që po e shikoj dhe ta bëj, po të krijoj diçka që të jetë vërtet më e veçantë. Dhe në këtë ekspozitë janë pothuajse 5 kompozimet formatit 90-80. Janë peizazhe të Durrësit shumë, përderisa Durrësi është qyteti im. Atëherë pothuajse gjysma e seksionit të galerisë do të jetë me peizazhe të Durrësit dhe gjysma e qytetit që un kam shëtitur në këtë periudhë. Piktoria pasionuar ka projekte të shumta për vitet që do vinë. Këto projekte janë piketat e qarta së bashku me ëndrat artistike që presin konkretizohen në tablo të reja plot ngjyra të ngrohta mesdhetare.